Kasnia City, Asnia City, Namesta Ersiras Kalchen, Gaplorin Griemine, Skasnia City, Asnia City. Sorti u in exeven aver sutet aver briti hap scatiet arsiti asnia siti namesta ersiras kalchen o bekim mirëmëngjes. Një ditë të bekuar dhe për ty, Zoti të bekoj. Jezusi qoftë në të djathtën tënde. Hiri Zoti të mbulojë ty dhe familjen tënde. Zoti të mbulojë me pelerinën e ti dhe mos të lëshoft asnjëherë nga dora e ti. Erta Rama, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë se erdhe. Zoti të mbulojë me hir, me favor. Lindita mirëmëngjes, i madhër Zoti, i fortër Zoti, Zoti që ndron për mbi çdo gjë tjetër, shërues jeti, i shpresa gashi mirëmëngjes, motër, a dashe, Zoti yn, kemi një emër, Namesta ersirat shkalqen, nga plurin grihemi ne, s'ka tjetër si ti, asnjë si ti. Namesta ersirat shkalqen, nga plurin grihemi ne, s'ka tjetër si ti, asnjë si ti. Asnjë si ti, i madhër Zoti, i fortër Zoti, Zoti që ndron për mbi çdo gjë tjetër, shërues jeti, i madh në fuqi o Zot, Zoti yn o Zot, i madhër Zoti, i fortër Zoti, Zoti që ndron për mbi çdo gjë tjetër, shërues jeti, i madh në fuqi o Zot, Zoti yn, o Zot. Nëse Zoti është për ne, kush mund të na ndalojë? Nëse Zoti është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? Nëse Zoti është për ne, kush mund të na ndalojë? Nëse Zoti është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? Kush mund të jetë kundër nesh? I madhër Zoti, i fortër Zoti, Zoti që ndron për mbi çdo gjë tjetër, shërues jeti, i madh në fuqi o Zot. Vida Kola, mirë më njës, e bekuar e Perëndis, o dritë e Perëndis. Amen, aleluja, aleluja. Aleluja, i madh është Zoti, i fortë është Zoti. Zoti ynë është i gjithë pushtetshëm, i gjithë fuqishëm. Zot, ne të falenderojmë, o Perëndi e Shenjtë, për këtë ditë të bekuar. Ne të falenderojmë, o Zot, që ti, o Zot, na thua, ju jeni dëshmitarët e mi, që do të shpërndani fjalën, do shpërndani ungjillën, ju jeni shërbëtorët e mi. Dhe ne, o Perëndi, të falenderojmë që ti, o Zot, na ke dhënë këtë emër në përmjet gjakut tëndë. Ti, o Zot, na ke thirur me emër, na ke shkruar emrin tëndë dhe në zemrën tonë dhe ti, Perëndi, na ke shkruar emrin tonë në dorën e djathtë të drejtësisë.
Të falenderoj më Perëndia shenjtë, të adhuroj më Perëndia shenjtë, sepse ti je një Zot i gjallë dhe i vërtetë. Falemderit o Zot për gjumin, falemderit o Zot për gjithë secilën nga motrat që janë këtu o Zot dhe vlezrit live. Falemderit o Jezus, i gjallë dhe i vërtetë. Ne vim për para Teja o Zot, të gjithë si që jemi, dhe ne duam o Zot prekjen tënde tani o Zot. Ne duam o Perëndi që ti të na mbushësh plot me prezencën tënde. Ne duam o Zot fytyrën tënde, Perëndi e shenjtë, që të shkëlqej tani o Zot në mesin ton. Perëndi të adhurojmë, të falenderojmë o Zot për veprën tënde, të falenderojmë o Zot që ne jemi o Zot bitë e tu të çmuar, ne jemi bebja e syrit, ne jemi për ty o Perëndi ata bitë që ti kërkon. Perëndi të falenderojmë, na pastro o Zot zemra tona, pastro o Zot mendjet tona, na laj o Zot me gjakun tënd, dhe ti o Zot mos lejo me fuqin tënde, me forcën që ti ke o Perëndi, që i ligu të na tundoj, dhe o Perëndi e shenjtë në përmjet gjaku tënd, ne nuk lejojmë asnjë lloj të çare që ai të hyjë o Zot dhe të gjej atë rrugën sa do të vogël, por ne Perëndi në përmjet gjaku tënd, ne i bëjmë mur, ne i bëjmë o Zot blok, ne i themi stop, se nuk ke vend këtu tek neve. Ne Perëndi rrethojmë shtëpit tona, rrethojmë punët tona Zot me flakën e zjarrit tënd Zot, që ai të mos afrohet fare. Dhe nëse guxon Perëndi të afrohet, të digjet, të përvolohet dhe të mos arri të na prek bitë e tu Perëndi. Falenderojmë Zot për gjakun tënd, falenderojmë o Zot për fuqin tënd e Zot, për forcën që ti na jep, pushtetin që na ke dhënë o Zot. Të duam o Perëndi, të duam o Zot me gjithë fuqin e shpirtit, me gjithë fuqin e mendje Zot, të duam o Zot dhe je në zemra tona i pari. Ti o Zot e ke pjesën tënde 100% Perëndi. Lutemi që ta pastrojmë dhe ta mbajmë o Zot, kështu si ti na kërkon, të ecim në rrugën tënde, të ecim o Zot në të vërtetën tënde. Faleminderit Jezus, faleminderit o Perëndi e shenjtë për fjalën tënde të gjallë. Bekoje këtë faqe Zot, bekoje Perëndi lajmë me gjakun tënd dhe le të rritet çdo ditë më shumë, le të kap o Zot dhe të shikohet, të ndiqet në të gjithë cepat e botës ku ka shqiptar dhe në të gjitha fshatrat e Shqipërisë. Të mos ketë vend që mos të ndiqet, të thirret emri jot Jezus Krisht. Faleminderit o Zot. Faleminderit o Zot për teknologjinë, për internetin. Faleminderit o Zot që na lidhe nëpërmjet kësaj o Zot. Kudo që jemi, ne marim o Zot fjalën tënde, ne marim o Zot ujin tënd të gjallë, ne pim çdo ditë o Zot dhe nuk kemi etje, sepse ti thua lum asaj vajzës samaritane, po ta dije ti se kush jam unë do kërkoje ujë të pije për gjithë jetën dhe të mos kishe etje më. Dhe ne o Zot e kërkojmë këtë ujë të gjallë, ta pim çdo ditë o Zot, ta pim çdo ditë dhe mos kemi etje për ujë tjetër Zot, të mos kemi etje për fjalët e tjera, të mos kemi etje për thashë theme Zot, por të jemi të mbushur plot me fjalën tënde dhe çdo gjë që të flitet vetëm fjala e Zotit të jetë në gojët tona, të jetë vetëm mirësia jote Zot, ambëlsia jote Perëndi, urtësia jote, dashuria jote Zot, sepse ti që i dashur, që i urtë, të rahën o Zot, të bështyn, çfarë nuk të bën o Perëndi, vuajte, ato vuajtjet e tua Zot, janë shërim për ne, janë çlirim o Perëndi, o Jezus, i bekuar o Zot, trupi jotë, kryqi jotë, gjaku jot, trupi jot që u te shpua Perëndi e shenjtë, është jetë,
është drita në ne, o Perëndi, është jeta jonë që ne kemi, dhe ne marim shërim, ne marim çlirim, ne bekohemi, Zot, ne bekohemi çdo ditë në përmjet fjalës tënde, Perëndi. Fjala jote është e gjallë. Të falenderoj, Zot, për fjalën, për ushqimin që ne marim çdo ditë. Haleluja, haleluja, Perëndi e shenjtë. Zot, ti o Perëndi na ke dhënë frym, fuqie, frym, jete, na ke dhënë o Zot shpresë që ne të mos kemi frikë nga asnjë gjë, por të jetojmë si bijtë tu të plot fuqishëm, plot me jetë, plot me shpresë. Frika nuk ekziston tek bijtë e Perëndisë. Nuk ekziston frika. E mposhtë e ti, Zot, i more ti Perëndi të gjitha, dhe ne jemi të lirë. Të falenderoj, o Zot, bekoje këtë kohë, Perëndi, le të jetë fjala jote në gojën time, vajose, Perëndi, kokën time, mandjen time, gojën time, Zot, në emrin e Atit të Birit dhe ti o Shpirti Shenjtë, unë them po dhe amen. Amen, haleluja, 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 bona mirë më njës, mirë se ke ardhur, Miranda Shtufi, mirë më njës, Zoti ju bekoft, Zoti ju bekoft, haleluja, haleluja, Perëndi, mirë më njës, motër Ermira, mirë më njës, Zoti ju bekoft, haleluja, amen, faleminderit Zotit që mori kryqin në vendin tonë, faleminderit Perëndis që ai është i gjallë. Tek Isaia 43, vargu 10, Zoti na thot: dëshmitarët e mi jeni ju, thot Zoti, bashk me shërbëtorin që kam zgjedhur, me qëllim që ju të më njihni dhe të keni besim tek unë, si dhe të merë një vesh që unë jam. Pra unë jami, neve na thot fjala e Perëndis, që jeni dëshmitarët e mi, ju jeni dëshmitarët e mi, bashk me shërbëtorin, Leonora mirë më njësë më të rebekuar, Zotit të bekoft, ju jeni dëshmitarët e mi që kam zgjedhur. Pra motra dhe vlezër, ne jemi të përzgjedhurit e Perëndis. Për asnjëri nuk është rastësi që hajtë se po futem kot të kjo faqe dhe do të ndjek se po marë një paqe, po marë një çlirim, një shërim. Jo, motra dhe vlezër, sepse ai thotë, ju jeni dëshmitarët e mi, bashk me shërbëtorin që kam zgjedhur, me qëllim që të më njihni që unë jam Zoti, unë jam i plot fuqishmi, unë jam që të mbaj në dorën e djathtë të drejtësisë time, unë jam ai që të nxora nga jo balt ku ti ishe, dhe me gjakun tim të kam bler me një çmim të shenjt dhe të shtrenjt. Haleluja, haleluja, falemderit Zotit ton për çmimin që pagoj për ne. Para meje asnjë Perëndi nuk u formua dhe pas meje nuk do të ketë asnjë tjetër. Nuk ka para Jezusit dhe mbas asnjë tjetër, i vetmi është Jezus Krishti që u kryqëzua për mëkatet e botës. Unë jam Zoti, përveç meje nuk ka shpëtimtar tjetër. Nuk ka shpëtimtar tjetër. Jezus Krishti është shpëtimtari.
Haleluja. Lavdia i qoftë Zotit ton. Lavdia i qoftë Zotit ton. Haleluja. Gerti mirë mëngjes, mirë se erdhe. Zotit të bekoft. Tek Isaia 53, fjala e Zotit. Vargu 2 edhe vazhdojmë poshtë. Ai erdhi lart para ti, si një degës, si një rrenj nga një tokë e thatë. Nuk kishte figurë, as bukuri për të tërhequr shikimin ton, as paraqitje që ne ta dëshironim. I përçmuar, i hedhur poshtë nga njerëzit, njeri i dhembjeve, njohës i vuajtjes. Haleluja, haleluja. Mirë mëngjes, motorita, bekime, mirë se erdhe. Zoti të bekoft në këtë ditë të re dhe të mbuloft me hirin e ti, motor. I përçmuar dhe i hedhur poshtë nga njerëzit, njeri i dhembjeve, njohës i vuajtjes. Jezusi i mori dhimbjet tona, mori vuajtjet tona, njohës i vuajtjes. I ngjashëm me dike para të cilit fshihet faqja, ishte përçmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. U përçmua nga ne, se njerëz që janë dhe ata që e përçmuan. E rafën, e bën, e quan në kryq që të kaloi gjitha të në altar gjitha të vuajtje. Ato gozhë që mori në trupin e ti, ishte përçmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. Nuk e çmuam as pak që ai lafronin, lindi. Në kohën që ai lindi, ylli shkërqeu. Erdhi drita e Perëndis, zbriti në tokë, për t'i dhënë dritë njerëzve që do t'a ndiqnin dhe do t'a besonin Jezus Krishtin, sepse në momentin që ai lindi, ylli shkërqeu, zbriti drita në tokë. Dhe toka do të shkëlqente nga drita e Jezusit. Haleluja, haleluja, haleluja. Me gjithatë, mirë mëngjes, motër sherife, mirë se erdhe, bekime motër. Me gjithatë, a i mbante së mundje tona dhe kishte marë për si për dhembje tona. Por ne e konsideronim të goditur, të rrahur nga Perëndia dhe të përulur. Ne e konsideronim të goditur, të rrahur nga Perëndia dhe të përulur. Ai mori të gjitha nëpërmjet vuratave të tij. Ne marrim shërim nëpërmjet keli keli mirë më gjes. Mirë më ngjes, i denjësh qingji Perëndis, amen. Të adhurohet, t'i jepet lavdi e emrit të Zotit, t'i jepet lavdi, t'i jepet lavdi, haleluja. Por ai u te shpua për shkak të shkeljeve tona, u shtyp për paudhësit tona, haleluja. Shkeljet, paudhësit që kishin arritur dhe kanë arritur edhe sot, tek njerëzimi, mos bindja e njerëzve të njohin Zotin e vërtet dhe të ecin në rrugën e Zotit. Zoti e çoi në kryq birin e vetëm lindur, që njerëzit të besonin dhe të ktheheshin tek ai.
Haleluja, haleluja, ndërshkimi për të cilin kemi paqen, është mbi të dhe për shkak të vuratave të ti, ne jemi të shëruar. Ne kishim pa udhësi, ne nuk ishim në rrugën që Zoti donte, dhe i qoj birin e ti të vetëm lindur për pa udhësit tona dhe për ndërshkimin që ne i kishim bërë Zotit të pa bindur dhe me të cilën ne sot marim paqen, marim shërimin, marim bekimin nga fjala e gjallë, marim nga Zoti jon, sepse ai e ka fuqin dhe e derth mbi ne, mbi gjithë se cilin që ne kërkojmë nga Zoti ynë. Haleluja, Perëndi e shenjtë, je i gjallë dhe i vërtetë, të falenderoj o Zotë. Ne të gjithë endeshim si dele, se cili prej nesh ndishte rrugën e vetë dhe Zoti bëri që të bjerë mbi të paudhësia e ne të gjithve dhe ai e mori paudhësin ton e mori në kryq. Flora, mirë më ngjes, motër, mirë se erdhe. Mirë më ngjes. Bujar, mirë më ngjes, mirë se erdhe. Haleluja. Lavdia i qoftë Zotit. Ai i mori të gjitha paudhësit tona, që ne të marrim çlirim në fuqinë e Zotit, të marrim çlirim në gjakun e tij. I keq trajtuar dhe i përulur, nuk e hapi gojën si një qenj që e qojnë në thertore, si një dele e heshtur për para atyre që i qethin, nuk e hapi gojën. Nuk foli fare, i duronte gjithë shka. U qua larg nga shtypja dhe nga gjukimi dhe nga brezi ti, kush mendoj se ai ishte larguar nga toka e të gjallëve dhe ishte goditur për shkak të shkeljeve të popullit tim. Haleluja, haleluja, mirë mëngjes Mimoza, mirë se erdhe motre bekuar, Zotit të bekoft. U qua larg nga shtypja dhe nga gjukimi dhe nga brezi ti, kush mendoj se ai ishte larguar nga toka e të gjallëve dhe ishte goditur për shkak të shkeljeve të popullit tim. Ishte goditur, Sara, mirë mëngjes, mirë se erdhe. Ishte goditur për shkak të shkeljeve të popullit tim. Populli ynë kishte shkelur rrugën e Zotit dhe Zoti e qoj birin e ti në kryq që populli të besonte, populli të ktheheshe në rrugën që Zoti donte. Kishin caktuar ta varrosnin bashk me të pabesët, po kur vdiq e vun me të pasurin, sepse nuk kishte kryer asnjë dhunë dhe nuk kishte pasur asnjë mashtrim në gojën e tij. Kishin caktuar ta varrosnin bashkë me të pabesët, por ai është i gjallë dhe nuk është i varrosur as me të pabesët, është në fronin e tij, është në të djathtën e atit ton. Është në të djathtën e atit ton, po kur vdiq e vun me të pasurin, e vun me mbretin, me atin, dhe është bashk me të pasurin, dhe është në të djathtën e ti, dhe është mbrojt si yn, është shërue si yn, është qlirue si yn, është bekue si yn, nëse ne thrasim emrin e ti, nëse ne e ndjekim Zotin ton. Haleluja! Haleluja, haleluja. Por i pëlqeu Zotit të arrite
dhe ta bënte të vonte, duke ofruar jetën e ti si flijim për mëkatin, ai do të shikoj pasardhës, do të zgjas ditët e ti, dhe vullneti Zotit do të ketë mbarësi në duart e ti. Në duart e ti do të ketë mbarësi në duart e ti. Haleluja! Por i pëlqeu Zotit të arrihte dhe të bënte të vonte, duke ofruar jetën e ti si flijim për mëkatin, ai do të shikoj pasardhës, do të zgjas ditët e ti dhe vullneti Zotit do të ketë mbarësi në duart e ti. Haleluja! Vullneti Zotit do të ketë mbarësi në duart e tua, motër dhe vëlla. Plani Zotit do të ketë mbarësi nëse ne ja dorësojmë Zotit tonë dhe gjithçka që ne do prekim, gjithçka që ne do flasim nëpërmjet gojës tonë, do të ketë mbarësi në jetën tona, në punën tona, në shtëpinë tona, sipas fjalës së Zotit. Haleluja. Ai do të shikojë frytin e mundimit të shpirtit të ti dhe do të jeti kënaqur me anë të diturisë të ti. I drejti, shërbëtori im, do të bëj të drejt shumë veta, sepse do të marë për sipër pa udhësit e tyre. Do të marë për sipër pa udhësit e tyre. Haleluja, haleluja, lavdia i qoftë Zotit tonë, sepse Zoti ynë i mori, mirë më ngjes motër Manushaqe, mirë se erdhe, princesha e Perëndis, mirë se erdhe, Zoti të bekoft, Zoti të mbuloft me hirë dhe me paqen e ti, me dashurin e ti të mbusht plot. Haleluja, haleluja. Faleminderit Jezus Krishtit që na dëgjon lutje tona, lavdi Perëndis motër Mimoza, që Zoti ka bërë mrekulli në ty. Lavdi Jezusit, që ti ke dëshmi. Haleluja, haleluja, haleluja. Është e vërtet që Zoti dëgjon zemrat e përullura, dëgjon të drejtin, i dëgjon dhe gjithçka i bën. Gjithçka, të gjitha lutjeve na kthen përgjigje. Është e vërtet që çdo lutje ka përgjigje. Ka kohën e vet, por përgjigje ka. Përgjigje ka nëse lutjet tona janë sipas planit të Zotit dhe nëse është plan nga Zoti, jo të kërkojmë gjëra të kota dhe gjëra që Zoti të qeshi. Normal që kur lutemi ne, Zoti e di atë që ka për neve dhe e ka bërë gati, por dhe ne duhet t'ja kujtojmë dhe duhet t'ja rikujtojmë gjithmonë për ato gjëra që ne kemi nevoj, sepse fjala e Zotit thot tek Gjoni 10:10, vjedhësi nuk vjen veç se për të vjedhur, për të vrarë, për të shkatruar, por unë kam ardhur që të kenë jetë e ta kenë me bollëk. Vjedhësi vjen për të vjedhur, për të futur sherrin në familje. Mirë më ngjes motër Sanie, mirë se ke ardhur, Zoti të bekoft. Vjen për të vjedhur, vjen për të futur sherrin, vjen për të mbjell frymrat që ati i pëlqejnë, për të futur zënkat, për të përçar, por Zoti ynë, thot, unë kam ardhur për t'ju dhënë jetë dhe jetë me bollëk. Financa me bollëk, shëndet me bollëk,
që të mos mungoj asgjë nëse ti më ndjek mua, nëse ti i bindesh fjalës time, nëse ti kërkon si pas fjalës time, unë do të jap gjithë shka me bollëk, gjithë shka me bollëk, sepse je biri im dhe kur unë dhash birin tim e flijova në kryq, si të mos jap financa, si të mos bekoj tokën tënde, si të mos bekoj baktin tënde, si të mos bekoj punën tënde, trupin tënd, shëndetin tënd, si të mos bekoj mendjen tënde, të të ja paqe, ta bekoj, të derth fuqin time, mbi ty dhe të jap paqe. Haleluja, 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 amen. Amen, motër Manushaqe. Amen, o dritë e motërës, që Zoti po të bekon çdo ditë. Çdo ditë, lavdia i qoftë Krishtit. Jam e bekuar, jam e bekuar dhe jam e lumtur, jam e gëzuar për ty, motër, që je bija e Perëndis, që Zoti të bleu me gjakun e ti. E falenderoj Jezus Krishtin, e falenderoj Atin për gjakun e birit që derdhi për ty, motër, dhe të bëri bijën e ti. E falenderoj, e adhuroj Zotin tim, e adhuroj Zotin tim. Haleluja, haleluja, Zoti ynë është i gjallë, Zoti ynë është i gjallë, lavdia i qoftë, vetëm Zotit tonë. Lavdia i qoftë Zotit tonë, haleluja. Lavdia i qoftë Zotit tonë. Zoti ynë është i gjallë, haleluja, haleluja. Rovena mirë mëngjes. Zoti të bekoft, të mbusht plot me paqen e ti, me dashurin e ti. Le të shkojmë tek psalmi 29 sot. Kemi datën 29, sa hape mbyllë sytë iku dhe tetori. E mbaj mend, kam dalë në datën 1 janar, kam predikuar, jemi në 29 tetor. Falemderit Zotit për janarin, për shkurtin, për marsin që unë kisha ditë lindjen, për prillin, për majin, për qershorin, për korrikun, për gushtin që bën pushimet. Falemderit Zotit për gjithë muajt e vitit dhe deri tani që jemi në tetor. Lavdi Perëndis, me fjalën e Zotit, me punën, me motra, me vlezër, ikën ditë pas dite, sikur nuk janë, nuk i ndjen. Lavdi Perëndis, lavdi Zotit për ditët e bukura dhe të bekuara që na ka dhënë dhe do na japi akoma më të bekuara këto që do vinë, akoma më të bekuara. Gjithçka Zoti i ka për ne, gjithçka Zoti i ka për ne. Jepni forcë, jepni Zotit o bi të të fuqishmëve, jepni Zotit lavdi dhe forcë. I jepni Zotit lavdi dhe forcë, i jepni Zotit lavdin që i përket emrit të ti, adhuroni Zotin në shkëlqimin e shenjtërisë të ti. Aleluja! Zëri i Zotit është mbi ujrat, Perëndia i lavdis gjithmonë, Zoti është mbi ujrat e mëdha. Zëri Zotit është i fuqishëm, Zëri Zotit është i madhërishëm. Zëri Zotit thyen cedrat, por Zoti thyen cedrat e Libanit. Haleluja, haleluja. I bën të hidhen si një viçë Libanin dhe Sirionin si një bual i ri. Zëri Zotit çan flakët e zjarrit.
Haleluja. Edhe një qind të bëhet flavja, bona, Zoti ta bekoj jetën e saj. Zoti e mbusht plot e për plot, bekoft gjithçka që ajo prek, hyrjet dhe daljet e saj, shkollën, punën, se nuk e di se ku është, Zoti ta bekoj, faleminderit Zotit për shëndetin e saj, për shërimin që i dha, Zoti ta bekoj. Zoti ta bekoj. Haleluja. Haleluja. Perëndi e shenjt. Lavdia i qoftë Zotit ton. Një fjalë për të gjithë ata që kanë ditëlindjen sot. Haleluja, amen, amen, manushaqe. Kur do të kalosh për mes ujrave, unë do të jem me ty. Ose do të kalosh lumenjt, nuk do të të mbytin. Kur do të ecësh në përzjarë, nuk do të digjesh dhe flaka, nuk do të konsumoj. Për të gjithë ata që kanë ditëlindjen sot, mos ki frikë, sepse kur të kalosh në përmes ujrave, nuk unë do të jem me ty, ose do të kalosh lumenjt, nuk do të të mbytin, kur do të ecësh në përzjarë, nuk do të digjesh, dhe flaka nuk do të konsumoj. Zoti t'i bekoj të gjitha ta që kanë lindur në 29 tetor. Zoti t'i bekoj ditët e jetëve të tyre. Zoti t'i bekoj jetën, shëndetin, gjithçka që ata kanë. Haleluja. Haleluja. Lavdia i qoftë Zotit tonë. Vazhdojmë tek psalmi 29. Zëri i Zotit çan flakët e zjarrit. Zëri i Zotit e bën shkretëtirën të dridhet. Zoti bën që të dridhet shkretëtira e kadeshit. Haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja. Zoti është i gjallë dhe i vërtet, Zoti ynë është i gjallë dhe i vërtet. Zëri i Zotit bën që të lindin sutat dhe i lë pyjet pa gjethe, dhe në tempullin e ti çdo gjë thot lavdi, në tempullin e Zotit gjithçka duhet të përlëvdoj Zotin tonë. Zoti rrinte ulur në fron për mbytjen, po Zoti rri ulur si mbret në përjetësi. Haleluja, Zoti do t'i jap forcë popullit të ti, Zoti do të bekoj popullin e ti me paqe. Zoti do të bekoj popullin e ti me paqe. Haleluja.
Aleluia, aleluia. Isha së morë të të dëshmi çfarë ishte kjo e motër Mozës, se nuk e kuptova, më ka vdekur burri. Haleluja, haleluja, që Zoti bëri mrekulli për mua, amen. Lavdi Perëndis, lavdi Zotit, lavdi Perëndis. Kjo ishte dëshmia që ishe shumë së morë, edhe ishe vetëm, ishte Jezusi me tyja. Lavdi Zotit, Zoti është me ne gjithmonë në të djathtën tonë, në të djathtën tonë, haleluja. Haleluja, haleluja. Agron mirë mëngjes vla, si jeni, si po shkon Romina, shëndeti i saj. A u sigurua shtëpi? Lavdi Krishtit, lavdi Krishtit për gjithë shka që bën. Lavdi Perëndis së gjallë, lavdi Perëndis së gjallë. Haleluja, Zoti ynë është i gjallë dhe i vërtetë. Leila, mirë mëngjes, mirë se erdhe motër e bekuar. Zoti të bekoft. Zoti qoft mbrojtja jote, mburoja e familjes tënde, gjaku i Krishtit, le të jetë mur mbrojtës në gjithë se cilin nga ne. Lavdia i qoft, mbreti ton. Haleluja, Perëndia është i shenjtë. Zoti ynë është i gjallë dhe i vërtetë. Zoti ynë është i gjallë dhe i vërtetë. Lavdia i qoftë vetëm Zotit tonë. Haleluja. Perëndia është shenjtë. Lavdi Perëndis, lavdi Jezusit. Haleluja. Përshëndesin njëri tjetrin. Mirë mëngjes, bekojnë. Mirë mëngjes pranvera, mirë se erdhe motër, mirë se erdhe. Haleluja, Zoti është i mirë, Zoti është i gjallë. Lavdia i qoftë Zotit tonë. Lavdia i qoftë vetëm Zotit tonë. Haleluja. Ujnë e ktheve në verë, syte të verë. Pranvera mirë më njësë, mirë se erdhe. Vjolca mirë më njësë. Haleluja, Zoti është i mirë. Në mes të ersirës kërqen, nga pluri. Amen, të adhurojmë Zotin me atë zë që kemi, që Zotin a e ka dhenë. Të adhurojmë. I madhër Zoti, i fortër Zoti, lavdi Zotit për zërin. Lavdi Zotit për Rominën, që është në gjendje të qëndrushme në shtëpi dhe nuk ka gjetur akoma, jeton në hotel. Zoti e ka derdhur shërimin, e ka derdhur shërimin mbi Rominën. Ajo është e shëruar me gjakun e Jezus Krishtit. Haleluja, haleluja, haleluja. Amen, bona, të gjithë jemi bekim për njëri tjetrin. Zoti thot, jemi të bekuar për të bekuar, për të bekuar. Kur Zoti na e jep atë përse, mos tha, përdorim gojën tonë. Fuqia është e Zotit. Ne bëjmë lutjen. Zoti është ai që shëron, shliron gjithçka. Fuqia është e Zotit. Nuk është e jona. Ne Zotin a e ka dhënë të përdorim gojën, si që a i do. Te uta mirë më njës, mirë se erdhe, e bekuar e Perëndis. Haleluja, haleluja. Amen, mimoza. Amen. Amen, është drita jote, Jezusi është doktori, Jezusi është shëruesi, Jezusi është bekuesi, qlirimtari, shpëtimtari jetëve tona,
Aí este, la vdia e qoft ati. Jezus i Shqipëri, la vdi për ndis. Amen. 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 Aleluja. Faleminderit Zotit që e kemi Zotin ton. Aleluja. Aleluja. Na ka shëruar ne, na shëron gjithmonë. Vë duart e mia në trupin tim, kudo që kam në një dhimje, se dhe ne janë vina tona, na të ndoni ligu me në një dhimje gjuri, me në një dhimje mesi, me në një gjë, janë frymra, por në moment dalin jashtë, me fuqinë e Zotit, i këndhimja, një prekje e Zotit i këndhimja direkt, s'ka shans që të ri, as 5 minuta nuk bëhen, s'ka fuqi, tek bite perëndis, me atë autoritetin, me atë autoritetin e Zotit që na e ka dhënë, Zoti, ikën jashtë, ikën jashtë, ikën jashtë në moment. Haleluja, ta falenderojmë Zotin, po motër Lela, ta falenderojmë për autoritetin që na e ka dhënë, ta falenderojmë çdo ditë, haleluja, haleluja. Mirë më ngjes, motër Silva, bekim, bekim edhe për ty, motër. Ta falenderojmë Zotin për autoritetin që na e ka dhënë, jashtë nga trupi im, frym e dhimbjes që më ke dhënë gjurin, jashtë e mesit, e veshkave, dhimbje kokës, dil jashtë tani, në emrin e Jezusit, dil jashtë, në emrin e Jezusit, nuk ke vënë tek unë. Tek unë ka vënd vetëm Jezus Krishti, ka vënd vetëm drita e ti, aty ku është drita nuk ka vënd errësira, as në mendje, as në zemër, as në trup, as dhimbje, as gjë, nuk ka vënd, sepse Jezusi shpagoi për mua, Jezusi mori kryqin për mua, dhe unë jam e lirë, unë jam e shëruar, un jam bija e shumë të lartit, un jam e bekuar, jam e bekuar, për të bekuar, jam e bekuar nga Perëndia im, që më bleu me gjakun e ti, më ka bekuar me një familje të bekuar, sa doj ligu të ndërhyj në familje të tundoj, nuk ka forcë, nuk ka forcë, sepse vendosmëria ime, me fuqinë e Zotit nuk ka asgjë të ndryshoj dhe të përçaj familjen time apo të askujt, motrat dhe vëllezrit që besojnë në Jezus Krishtin. Të jemi të vendosur, të jemi këmbgulës në jetën tona, në familjet tona, tek fëmijët tanë, të jemi këmbgulës, sepse Zoti kshu na do, të jemi këmbgulës me fuqinë e Tij. Fuqin e derdh Zoti pasaj, çlirimin është tek ty, është në të djathtën tënde, por këmbgulja jon duhet të jetë e fortë. Këmbgulja jon duhet të jetë 100% që të mos heqim dorë nga lutjet, nga agjërimet për fëmijët tanë që Zoti të na i ndryshoj. Zoti t'i bëj që dhe ata të thrasin në emrin e Jezusit. Për familjarët tanë, ne le të bëjmë pjesën tonë, pjesën tjetër që ka, që i takon Perëndis, e bën ai. E bën ai, ai ka kohën e vetë, ai sjell situatat që ata të përulen dhe të thrasin emrin e Zotit. Ne le të bëjmë pjesën tonë që na ka dhënë Zoti, të jemi të përulur, të jemi këmbgulës, të lutemi, të agjirojmë, specifikisht për familjet, për fëmijet, mirë mëngjes motër Shpresa, e bekuar dhe e çmuar në sytë e Zotit, lavdia i përket Jezusit, falenderit Zotit për ty motër, falenderit Perëndis, haleluja, kështu motra dhe vlezër të jemi të bindur që Zoti është në të djathtën tonë, dhe nuk na le asnjëherë, nuk na braktis, sepse kur ai dha birin e ti në kryq, ku mos të na japi neve
shpëtim për familjet tona, çlirim nga stresi, shërim i sëmundjeve, çfarëdo lloj sëmundje që i ligu mbjell në ne. Zoti jon e shëron, Zoti jon e shëron. Nuk jemi kundra as doktorve, as ilaçeve, por doktori kryesor është ai. Nëse ne shërojmë mandjen që i ligu kërkon që ti nuk e shërim nga kjo, nuk e shërim nga kanceri, nuk e shërim nga të dëgjojmë, dëgjojmë plot e plot dëshmi, e pa mjeku kancerin dhe tumorin që ishte brenda, i hoqi një mas, por i la dhe një mas tjetër. Lutja në vazhdim që e bia bëri për babain e vetë, ajo u tha, kur vajti e pa, bëri wow, doktori, nuk ka mundësi, tha, sepse unë e pash me sytë e mi dhe e kam lën me duart e mia një pjesë tjetër, edhe s'kishte më asgjë. Fuqia e Zotit, besimi, kur ne shërojmë mendjen tonë që mos ta mbjellim, mos ta mbajmë në mendje atë që i ligu kërkon që të vjen të përshpërit, por i lutemi Zotit, i lutemi Zotit të na pastroj sytë që ne të shikoj me sytë e Perëndis, të na heqi ato luspat që i ligu na i vë, ato perden që vë për para, por ne të shikoj me sytë e Zotit, të dëgjojmë me veshët e Perëndis, me veshët frymëror, të dëgjojmë fjallën e Zotit dhe të mbjellim në mandjen tonë besimin, të lutemi Zotit të na largoj mos besimin, por gjithçka që ta themi, ta besojmë dhe ta marim. Gjithçka që ta themi, ta besojmë që këtë lutje që unë bëra për ish sëmundje, për një diçka që për punë, për financa, për ngritje në detyrë, për dy fishim rroge, unë do ta marë. A i Zot që unë besoj, që është në mua, është në zemrën time, ma ka dhenë. Dhe e ka marë, dhe ti do ta marësh. Dhe ti do ta marësh, motër dhe vla, do ta marësh, sepse është Zoti i gjallë, është një Zot i bollëkut. Gjithçka Zoti e ka për ne. Gjithçka Zoti e ka për ne. Elsa, mirë mëngjes, mirë se erdhe, motër. Zoti të bekoft. Gjithçka Zoti e ka për bitë e ti. Kur ai i dha birin e ti në kryq, si të mos na jap financa, si të mos na jap bekime, si të mos na jap punë bive të ti, si të mos siguroj tavolinën ton, si të mos siguroj ushqim për bitë e ti. Gjithmonë siguron financa, ushqim, gjithçka, por jemi ne ata që i mbyllim derën, jemi ne mos besues. Në fillimet e mia besova, ja dhash zemrën, por isha e vogël, isha dhe në botë akoma dhe nuk besoja. Ka marrë një lokal atere me qira dhe prisja, hynin dy veta gjithë ditën, por isha në botë, dëgjoja njerëzit akoma, do më thënë, dhe të besoja Krishtin dhe besoja dhe botën. Besoja dhe botën. Por duhet, a i thot, nuk ka me të besosh dhe botën dhe mua, duhet të ecësh vetëm me mua dhe shikoj si unë të bekoj. Shikoje bekimin tim, mere shërimin tim, mere çlirimin tim, sepse unë jam Zoti. Unë jam, tha, tek psalmi 23, unë jam, nuk ka tjetër dhe nuk do të ketë tjetër që do të vi me. Dhe nuk do të ketë tjetër, vetëm ai ishte u kryqëzua për ne, për mëkatet tona. Dhe nuk do të ketë tjetër që do të vi më mbas. Dhe nuk do të ketë tjetër që do të vi. Haleluja, haleluja, lavdia i qoftë Krishtit. Luftën për ne e ka Zoti, motra ime,
Ne ja parashtrojmë ato që kemi, por luftën e ka ai. Barë tona, që thot bona ja hedhim Zotit. Ja hedhim barë tona Zotit dhe ne marim paqen, ne marim shërimin, ne marim çlirimin që Zotit derth mbi ne. Që Zotit derth mbi ne. Haleluja. Haleluja. Zot, unë të falenderoj, Zot, për të kohë të bekuar. Të falenderoj, o Perëndie shenjtë, për gjithë se cilin që ndau kohën e ti dhe dëgjoj fjallën të ndë, Zot. Beko, Perëndie shenjtë, gjithë se cilin, o Zot, në këtë ditë të bekuar. Beko jetët e tyre, Zot. Beko fëmijët e tyre, Zot. Beko, Zot, punët e tyre. Beko shtëpit, Perëndi. Beko mandjen, zemrat. Beko, Zot, shëndetin e gjithë se cilit. Zot, Perëndi, bekoj financat e gjithë se cilit, Zot. Zot, derth hirin tënt, o Zot. Favori jot, le të jetë favori i bive të tu. Në çdo zyrë, në çdo gjë që ata trokasin, Zot, i bjen derës tënde. Hapi ti, Perëndi, kataraktet e qellit. Hap ti, o Zot, dhe derth favoret e tua mbi ne, mbi gjithë se cilin Perëndi që të thret emrin tënd Jezus. Le të jetë në këtë ditë të re, në këtë ditë të bekuar, favori jot me bitë tu, në dokumenta, në patentat që ata duan të marin Zot, favori jot, hiri jot, le të jetë i pa mas tek bitë tu Zot. Si gjithmonë, si që ke ti Perëndi, që hiri jot o Zot dhe favori jot ashtë me shumicë në bitë tu. Faleminderit Zot për hirin, faleminderit Zot për pelerinën tënde, që ti na mbulon o Zot, na mbulon me kratë tu Zot, dhe ne jemi në çadrën tënde, ne jemi të mbrojtur o Zot nga dora jote e djathtë e drejtësisë tënde. Zot mos lejo asnjë frymë të ligë që të ndërhyjë o Zot dhe të hyjë në bitë e tu Zot. Zot gjaku jot le të jetë mburoja jon, le të na mbrojë gjithë secilin nga majë flokut dhe derë tek majë thorit. Trupin ton, mandjen ton, zemrën ton Zot. Le të mbrojë zemrën ton se zemra jon është ajo që mbrohet o Zot dhe dalin rrjedh uji i gjallë jetës. Zemra jonë, Zot, është ajo kryesoria. Të falenderojmë, Perëndie shenjtë. Të falenderoj, o Zot, për gjithë se cilin që ndoqi fjallën tënde. Bekoj si pas planit tënde, si pas zemrës tënde, Zot. Bekoj, o Zot, udhëtimet që kam. Bekoj, o Perëndi, të gjithë. Bekoj, o Zot, si pas planit dhe vullnetit tënde. Ti e i gjallë dhe i vërtet. Të adhurojmë o Zot, të adhurojmë kryqin tënd. Perëndie shenjtë, beko o Zot, gjithë se cilin që do vi o Zot në live-in vazhdim, Zot, bekoj o Zot, si pas zemrës tënde. I bekuar qoftë kryqi jot, i bekuar qoftë o Zot në përjetësi. Të falenderojmë që jemi ne. Të falenderojmë o Zot që na do, të falenderojmë o Perëndie shenjtë që ti o Zot na deshe që në barkun e nënës. Faleminderit që na do dhe do na duash. Derdhe Zot, shërimin tënd tek të gjithë ata që janë nëpër spitale Zot, që vuajnë nga Covidi, që vuajnë nga sëmundje kronike, që vuajnë nga artriti, nga kockat, Zot, derdhe shërimin tënd, një prekje e jotja dhe ata marin çlirim, o Zot, marin shërim, sepse ti e ke fuqin bibite tu, Zot, ti e ke fuqin tek të gjithë ata që të thërrasin emrin tënd. I bekuar qoftë kryqi jotë, i bekuar qoftë gjaku jot, i shenjt, i shenjt, i shenjt, i shenjt i ti Zot, i shenjt, është gjaku kryqi jot.
Të falenderoj, të bekoj emrin e Jezus Krishtit, në emrin e Atit dhe të Birit dhe ti o Shpirti Shenjtë, them po dhe amen, them po dhe amen. Ju bekoj në emrin e Krishtit, qoftë një ditë e bekuar, për të gjithë ju që erdhët tani në fund, Zoti ju bekoft, Zoti qoft me ju, dhe fjala e Zotit dhe ligji mos u ndaft nga goja juaj. Mirë se erdhe dhe mirë mëngjes, dallandyshe tabaku. Zoti do bekoft. Bekime, bekime, paçi një ditë të bekuar me Zotin ton. Bekime për të gjithë. Mirupafshim në takimet e ardhshme, kur Zoti do. Bekime. Ju bekoj në emrin e Krishtit.